Kosovo, the young European. В тај криминисен Косовес, Зотин Хашим Сачи, че да парачет пропозим декларатен паварсис. Си сот 7 вјет ме пар, линди штети ме и ри и Европës. Në fakt, ishte edhe shteti më i ri në botë, lindi Kosova. Por nuk lindi ashtu rastësisht. Lindi si rrëdhoi një epopeje të gjatë, të mundimshme dhe të përgjakshme, madje shumë të përgjakshme. Pas një robërie të gjatë si pjesë e perandorisë osmane, erdhi një robëri tjetër, e gjatë dhe e dhunshme, në shtetin serb. Përpjekja e Kosovës për pavarësi nuk rreshti asnjëherë, por me sa duket, ajo kishte kohën e vet, dhe erdhi në fund të viteve 90. Ashtu si që shtypja nga Serbia u bë dhe më fort, ashtu u bë dhe qëndresa e Kosovarve, në nudhejqen e të madhit Ibrahim Rugova. Shqiptarët qëndruan, por jo vetëm. Ata edhe bindën botën barë se padrejtësia duhet quar në vend. Në Kosovë nisi spastrimi etnik më i egër ndërmarë ndonjëherë në Evropën e qytetruar. I gjithë kombi shqiptarë këndej andej kufirit ju përgjigjë këti genocidi. Shqiptarët këndej kufirit hapën shtëpit e tyre për Kosovarët, i mikpritën. Ndërkohë, në Kosovë, krisi pushka, u formua ushtria çlirimtare e Kosovës. Ishte e qartë tashmë se pavarësia nuk do të mund të vinte ndryshe. Forcat e NATO-s ndërhyjnë e pak vite më vonë, pavarësia u shpall. Tani jemi në vitin e 7 të saj, por për fat të keq, në vend që të përparojmë, duket sikur të dy anët e kufirit shkojnë vetëm mbrapsht. Për shkak të dasive politike, pozit-opozit, Komuna e Prishtinës ka vendosur të mos e festojë ditën e pavarësisë. Kaq ishte e mjaftueshme për ta futur këtë ditë në një lloj zymtie që nuk i takon. E njëjtë është gjendja edhe në anën tonë të kufirit. Përveç një ceremonie zyrtare, asgjë tjetër. Mediat kanë bërë shumë pak për të ngrohur atmosferën. Madje sot, mediat nuk i kishin bërë asnjë lloj lajmërimi ditës së madhe të historisë së lashtë të re të Kosovës. Duket se kombi toni nevojitet një lloj meditimi i përbashkët për gjetur rrugën e përhumbur. E megjithatë, gëzuar pavarësinë Kosovë.